ka dështuar në gjitha fushat. Dështimet ka të shumëta, mi po ato që janë shumë shqetësuese për neve në komunën e Podrijeves është arsimi, shëndetësia dhe bujqësia. Nuk ka dështuar. Me sinceritet. Me transparencë, me llogaridhënie dhe jo hajni në pozitën zyrtare. Dëshiroj me u identifikuar sigurisht me veprat mira, me projektet mira që jam duke i bë dhe që jam duke i planifikuar të i bëj për qytetarët e Podrijeves. Rana. Asnjëherë zhgënimin e qytetarëve. Nuk kam diçka që... Legalizim. Do t'i trajtojmë çdo ndërtim me kujdes. Legalizim. Porce. Do të mundohemi që edhe banimin kolektiv ta bëjmë në mbi bazën e ligjore. Porce edhe banesa. Grantën qeveritare dhe donatorët. Menoj që investitorët e mërgjimtarë tonë do të kenë hapësirë për me investu, e gjithashtu dhe nga tyrat vetanake do të mundohem që ti qeverisim drejtë. Qeverisit lokale zakonisht, gjitha këto që ju i theksoni, i kanë mundësit, ka dhe tyra vetanake, ka grante, ka donatorët e ndryshëm, ka investimet huaja, tonë është një kombinim që duhet partneritet publiko-privat. Do të hapim zona industriale, cila shpërmtuar shumë herët më nga kryetari, por ne do ta realizojmë këtë. Të zhvillimi ekonomik përgjegjësitë e komunës janë që të krijojë kushte. Ne jemi të obliguar që të krijojmë kushte për zhvillim ekonomik lokal me ndërtim të infrastrukturës, po edhe me zona industriale. I prokurimi. Ne do të mendojmë që të qojmë kërkesa që ndrohet ligji për prokurim, sepse është i disfavorshëm, mirë po do të bëjmë kualitetin në prokurim. Zakonisht ne mundohemi me bo një kombinim, çmime më lira dhe ata që janë të përgjegjshëm, sepse nga njëherë çmimet më të lira nuk janë edhe përgjegjshëm. Po zakonisht e bëjmë këtë kombinim. Letësira. Ne menojmë t'i përkrahim fillimisht kompanit edhe bizneset familjare dhe të mesnëm, po gjithashtu edhe investitorët. Letësira për bizneset. Partneritet publiko-privat. Ne kemë një plan të mobilitetit për qytetin tonë dhe do të mundohem që edhe për mes parkingjeve dhe ta regulojmë këtë qështje njëherë mirë. Tregjet zakonisht duhet funksionojnë me partneritete, nuk mendoj se duhet privatizohen. Semafor dhe rrete. Asnjëherë nuk kemi pas semafor, do të ofrojmë edhe semafor, mirë po aty ku është nevojshëm, do të bëjmë edhe mbi kalime edhe nën kalime, varësisht situatës. Zakonisht rrethe edhe mbi kalime, nën kalime. Profesor Magjistër Doktor Shkencë. Do të ofrojmë njerëz sepse në Lapë rinia është e shëndoshtë dhe e shkollume dhe do të kenë hapësirë për mi marë këto dikastere për njerëz me gjithashtu edhe me provojë. Drejtorët të drejtorive, kompetent, njerë që kanë përgatitje për menaxhim. Publiko-privat. Menaxhimet do të bëjmë kontratë korniz dhe njëkohësisht do të mundësojmë që të bëjmë kompani më tepër rreth kësaj, sepse ne jemi, është një prej probleme shumë shqetësuese në mbeturinat lapë. Menaxhimi mbeturinave
deri tash është publik, kompani publike, po është mundësia të futen edhe private. Me qytetarët. Ne menojmë që do të bashkëqërisim me qytetarin. Me LDK-n. Pas lidit, po. Vetëm me zemër edhe vetëm me qytetarin. Me profesionalizëm, me ekspertiza, aty ku ka nevoj, me përgjegjësi. Formale. Mbarësisht prej kontakte dhe punës që të në të bjenë në darmen. Më varën nga rasti. Qytetari linë. Qytetari lirë edhe shumë i thjeshtë si çdo qytetari llapit që jeton në komunën tonë. Qytetari lirë 100%. Veturë. Me veturë private edhe me transport publik. Zakonisht me veturë. Nuk jemi ne si ata të vetëvendosjes. Konferencë për shtëpë. Ne do të bëjmë plan vjetor që do t'i takojmë gjitha shtresat, student, bujq, mjek, do t'kejmë kontaktet vazhdushme me gjithë njerës personalisht. Si kurse e kërkon nevoja. Podujev. Podujev. Aty ku punoj, aty edhe jetoj. Podujev. Vajpar. Rrjetet sociale janë një mundësi e mirë të komunikohet me qytetarin. Viber e Facebook. Televizion. Do t'ju japë mundësi çdo forme të komunikimit me qytetarin. Televizion. Poezi. Poezi. Më varet nga disponimi njeriut dhe nga kërkesa e brendshme. Smal Kadere. Unë i qmoj gjithë poetet dhe shkrimtarë tonë, mi po e qmoj Smal Kadere. Këta së më ndohen. Dyjat. Gjenerate e ri gjithëherë me prioritet. Të mëdhajat e dyjat. Rita Ora. Rita Ora. Bebe Regja kohën e funit, po i bën konkurencë? Komtarja. Komtarja. Për mua është komtarja shtetit tim. Majlinda Kelmendi. Majlinda Kelmendi. Majlinda. Kombi. Kombin. Po këto shkojnë zakonisht bashkë. As njëma. Balist. As njëra në ashtë, si preferojshë. Kucja. E kucja. Kombinim. Demosi. Demosi. Rugova. Roma. Berisha. Fanoli. Kërcëllë. Enveri. Asë njeni. Të dyja të bashkë. 2008. Të dyja janë. Konkurencë. Barazi. Po konkurenca e kryon edhe një loj barazije. Konkurenca është e mirë. Nat. Për mua skimi. Kafe. Qaj. Ver. Pas njerën. Ver, nga pak. Në telefon. E kësha preferu telefon me dy kartela. Vetëm një telefon. iPhone. S'kom nëjë preferencë. iPhone. Lule. Lule. Lule t'i preferoj shumë.
Me kartel. Gjithsesi me kartel. Me kartel. Kredi. Me kredi. Nuk jam aksionar, kam pa kredi. Paqësor. Gjithsesi koha rebelizmi ka kalua vetëm njërë paqësore. Paqësor, po kur e kërkon nevoja, ka diçka mbrenja që mund të shëndrohet. Besimtar. Besimtar. Besoj. Xhami. Të dyat. Xhami, kish, nuk më pengon. Hetero? Kjo pyetje të nesë bëhet. Pozit. Unë gjithëherë jam dije si opozit. Me thonë drejtën, pozit nuk e heq vetën si pozit. Mundohem të jemi barabartë. Komunë, po do jemës. Në institucionin e kryetarit të komunës. Me 23 tetor do të jem kryetari i komunës, do të jem besoj në zyrë.